Vetëm një ditë pas nisjes zyrtare të lojrave olimpike dimërore në Sochi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë paralajmëruar kompanitë ajrore që ndërmarrin fluturime drejt Rusisë të jenë të kujdesshme në lidhje me mundësitë që materiale eksplozivi të fshihen në pastat e dhëmbëve apo tubat e mjeteve kozmetike, bën të ditur një burim i zbatimit të ligjit. Burimi në fjalë theksoi se nuk ka asnjë rrezik të njohur ndaj SHBA-ve, por njoftimi ndaj transportuesve amerikanë dhe ndërkombëtarët bazohet mbi informacionet e fundit të inteligjencës përpara fillimit të lojrave olimpike dimërore në Sochi të Rusisë këtë javë. Supozimi është që kërcënimi të jetë në një fluturim që largohet nga Rusia, ashtu i burimi mësipër. Departamenti i Sigurisë Kombëtare tha përmes një deklarate se nga kujdesi i tepërt, ai ndan në mënyrë rutinë informacione të përshtatshme lidhur me çështjet kombëtare ndërkombëtare, përfshi ato të lidhura me evente ndërkombëtare, siç janë lojrat e Sochit. Zyrtar rus të transportit kanë pezulluar mbajtjen e lëngjeve në bagazhet e fluturimeve me avion përpara këtyre lojrave, sipas një raporti të agjencisë ruse të lajmeve RIA Novosti. Ndërkohë administrata e Obamës nuk ka theksuar as pak që udhëtimi drejt Sochit nuk është i sigurt. Sekretari Amerikan i shtetit John Kerry tha për CNN se kushdo që kërkon të shkojë në Sochi për të parë lojrat olimpike, të cilat janë një eveniment madhor, le të shkojë. Nuk duam t'i themi njerëzve të mos e bëjnë diçka të tillë.